bientôt 12 ans. Nga mali kanë zbritur në qytet. Janë adhurues të flak të borës. Janë këta disa prej antarëve të Snownirit. Nga simbolet më të përfolura të Prishtinës, ata po i tregojnë aftësitë e tyre të skijimit ekstrem. Dhe kështu duke bërë ekzibicione të shumta në ajër. Prishtina është shndruar në një brezovicë të vogël. Kemi dashur më shumë ti më vonë për vendet që janë më shumë ti të njoftën në Prishtinë, për shembull në pjesë që kanë një farë simboli të Prishtinës. Pra kemi shkuar te Skënderbeu, kemi shkuar te këto vendet ku është për shembull biblioteka kombëtare, dash të njohoni edhe kena më shkuar edhe disa vende tjera për me tregu në mënyrë indirekte edhe Prishtinën, por edhe këto kërcime tona. Check it. God damn. I gotta stand up and leave that one. Yo, folks. Pse janë mbartur në Prishtinë e jo diku tjetër? Na zakonisht i bojmë gjitha aktivitetet në përmali, në Brezovicë ose ndo një ski qendrë tjetër në Kosovë. Mirë po përshka këtë borës e modhe edhe pa mundësis për me shku në Brezovicë. Na e vendosim që këto dit të kalojmë në Prishtinë, të bojmë fotografi në për rrugë të Prishtinës duke imituar shtigjet e Brezovicës, me të regu pak bukurit e Prishtinës nën borë, pra kur bora e mbulon Prishtinën me skijatorët tonë që janë freestylera, pra janë idhuj të mëdhej të disiplinës më të rëndë në skem që thirret freestyle ose freeride. Mirpo, nuk është hera e parë që ata i gjejmë në Prishtinë. Ishte viti 2005, ku për herë të parë filloi një lloj skijimi ekstrem. E kjo që po shihni nuk është shumë e lehtë të bëhet. Ka rreziqe të shumta që mund t'i presin. Këtu është shumë e vështirë, sepse këtu këta djelmosha kanë rreziqe mos po i godosin në një pjesë të fortë në i konstruksion metalik ose strukturë betonit, pra çka kjo është edhe disiplina më e vështirë dhe më e rrezikshme nga të gjitha disiplina që ekzistojnë në skem. E Prishtina është vend perfekt në këto ditë të ftohta të janarit. Nuk ka frikë për asgjë. Edhe pse kjo mund të jetë hera e parë që po provon diçka të tillë në kryeqytet. Eksperienca e bën të vetën. Faj, nuk ka vështirë që asa shihet, se për veti personalisht i këm stas 15 karierë skimit, këto 5-6 vjetë e fundit që marrë me skim ekstrem. Por mbi të gjitha, lëvizjet e tyre mbetën shumë interesante, apo e paparë për qytetarët e Prishtinës. Njerëzia nuk kam pa kësi sendë në përqytet. Dje kemi dalë, edhe sot është dita dytë që po bojmë video edhe foto në përqytet. Njerëzia po që ditën se jënë mësu në për Brezovicë në për qendra të skimit mi pa. Edhe është pak fani për njerëz, adin lëshojnë fjallë, edhe ju do këtë interesant, po mirë është. Mirë po, nuk janë vetëm grupi Snownirit ata që po argëtohen këto ditë të ftofta në kryeqytet. Janë këto ditët më të bukra për fëmijët. Dikush merret me dordolecin e dikush me saja dhe fundi është gëzimi që shihet në fytyrat e tyre. Na ka marrë kone ndrejt dordolecin 2 orë.